Bis, vjerdha. Po. E pa vë, pa vlefshme fleta votimit. Bëre do ndryshim me këtë gjë? Jo. Një kur rreshtohen... Ndryshimin që nuk u pisllos për vetë, valla. Jo, që rreshtu kafshët e pyllit, tu pa, tu pa zjarrin e pyllit, e pelikani, tik i pik, paf, tik i pik, i thotë elefantit, që do bë mër gomar? Valla me pas atë feçkën e gjatë, tha sa ti, tha, a kupton, do paja më shumë, tha, po unë po bëj detyrën time. Kaq bëj vetën. Bën edhe ti, bën edhe ti, pra, që të bëhem një kategori. Atë do të bëjmë. Po Arbisi aman se s'ta kapi kamera ne duke qeshur. Dëgjo, dëgjo, ta kisha feçkën e gjatë. Ku cila është mënyra e duhur? Mënyra e duhur është që të reagosh. Që të pres feçkën tënde unë. Jo, jo, Po jo mos zotërimin e bëj. Sa herë që më jepet rasti. Aq efektive ta kesh. Jo, jo, unë s'e kam vllai, unë kam unë për momentin po jam si pelikani. Me atë sqepin e vogël. Aty do ngel vetën dhe do i them fëmijut tim, po. kalamanit tim, do i them edhe ti Me qenë si i biri pelikanit, edhe ti nga një pikë dhe prapë pelikani, nesër, mos u bën, mos u bë, Arbis ishte kolibri, kolibri, se pelikani e ka të madhe. Ore, po them mos E ka të madhe grykën. Po persekutojmë Një këtë sekondë, ta pelikanin pyesi e çik, shkret. një sekondë, ta pyesi çik Gertën, se Gerta e di për çfarë po flasim. Po. Se Gerta, jo se Gerta ishte, jo Gerta, Gerta ishte në mbledhje prandaj. Gerta ti ishe në mbledhje. Aman më thuaj çik, pse u bë mbledhja? Po, tani Komisioni i Reformës Zgjedhore. Një sekondë, aman, o kamera, po më kap çik mua. Një sekondë, thuaj çik edhe edhe një herë. O, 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 Ervis, shko, një sekondë, thuaj. Komisioni i posaçëm. Special. Një sekondë, se s'po e bëjmë kastile. Komisioni Zgjedhor. Po, ka drejtë. Është i njëjti komision, ka gjithë jetën, pa ata janë të njëjtët. Po, po. E, gatuaj ashtu, jepja popullit, populli ha me garush dhe pastaj ata gatuaj prap, po populli ha prap, po të njëjtën ushqim, e kupton? Është po i njëjti komision. Kam përshtypjen po Edhe Gerta është po e njëjta atje vetë thotë mendime hiç. Kam përshtypjen që nuk po hanë vetëm populli, po mbase Do hanë edhe evropianët. Po. Po jo dhe ata vetë, kështu.